Deputetët që ndjekin Engeleda Libejaj në nismën e tij për të dalë me kandidat në zgjedhjet lokale të 14 majit, kanë si objektiv kryesor përçarjen e demokratëve për të pamundësuar fitimin e bashkive nga kandidatët e Partisë Demokratike. Këtë objektiv e ka zbuluar deputetja Oriola Pampuri ku në një studio televizive u pyet se cili është objektivi i kandidatëve të Engeleda Libejajt në zgjedhjet e 14 majit. Ajo deklaroi se nuk është objektiv fitoria e bashkive. Cilat do të jenë objektivat tuaj konkret në këtë zgjedhje? Tani, objektivat do të jenë sigurisht që unë nuk mund të dal këtu dhe të them që ne do fitojmë bashkitë, sepse kjo do ishte pastaj. Por teksa Oriola Pampuri zbulon qëllimin e vërtetë që kanë disa deputet për të dëmtuar opozitën në zgjedhjet lokale, duket se këta deputet janë braktisur nga të gjithë, pasi nuk po gjejnë kandidat për bashkitë e vendit. Pak javë më parë Engeleda Libejaj deklaroi se do të publikonte emrat e të gjithë kandidatëve për kryetar bashkie brenda javëve të para të muajit dhjetor. Por, kur është duke u mbyllur ky muaj, Engeleda Libejaj ka prezantuar vetëm emrat e rreth 7 kandidatëve nga 61 bashki që ka vendi. Dhe duket se qëllimi i këtyre kandidatëve është shërbimi ndaj kryeministrit Edi Rama, duke u futur në garë për të dëmtuar kandidatët zyrtar të Partisë Demokratike, të cilët u shpallën në primaret e datës 4 dhjetor.